Përshëndetje për gjithë shikuesit e DTV-s. Jemi këtu në sheshin e Prishtinës, duke marrë parasysh tërmetet e ndodhura në Siri, Turqi e disa tërmete edhe në Shqipëri. Ne sot do i pyesim qytetarët rreth faktorëve që po ndodhin këto tërmete dhe a është ndonjë mënyrë për të mbrojtur kur jemi në një ambient të mbyllur. Shkojmë marrim mendimet e tyre bashkë. Faktorë që pëndodhin tërmetet në Turqi dhe po, Shqipni? Po, këta tërmetet ka pas gjithmonë, po është mire, thaj, shkë para me këtë mëratë, se edhe faktori njeri ndikon, se vërtet që të ndërtesa, që të seni që përbun pa kur farë kriteri, ajo shumë problem tash edhe për më shpetu këty një gjonëve. Ashtë kontrola, se tjenë kontrola mirë, natyren duhet me rujtë natyren, gjithë qyshë. Faleminderit shumë për. Ska përse. Cilë po menon që janë faktorë që pëndodhin tërmetet në Turqi, në Shqipni? Faktorë, jo për një, më mërmend, e për zhute, ti ku është në forë, që të pajt ashtë po thone, po bojnë gjithë shka, me di gjithë shka, po bojnë vish, dëpta të marrume, dëpta shumë. A e dhe në njërë që është për më mbrojt, kur ti në vetë izolim që jenë shpën, banes, kur ka tërmetet? Dhe me lutë për një, shë Allah, pëse se Allah, ku për një, po, jina dhe zëvë të botë rëmet, cëtë. Faleminderit shumë për një. Mirë bosh. Qëfar me ndimi ki për këto tërmetet që pëndodhen edhe, a e dhe në mnaj mënyrë për mu vetë mbrojt, kur bojt një tërmet? Allah, e ati vëku, ato janë më fasesh me tërmetet së zishë, ki mu vetë mbrojt. Kur jem në banes ose në shpe, cila është mënyra më e mirë për mu mbrojt? Mënyra më mirë është më shkon në parqyshke me hinë të zëba. Në shashtë aty ku janë stobët, në shashtë dhe qysh pështerës, adhe punat që më spitra këtu materiali në dërë dhe urë. Faleminderit shumë për një. Shko gjonë. Këtë janë faktorë që pëndodhen këtë tërmete në Turqi, në Shqipëni? Valoj, 2-3 njëzëm rëzdi për ata. A e din në mënyrë që shdojt mu vetë mbrojt, kur ka dridje tërmete? Po shumë mbrojt që është mu mbrojt kur je fjetëm shamëll zemë, shumë mbrojt. Atë zakonisht bëhen natën, para mëngjesit. Faleminderit shumë për një. Çfarë faktor po menon që po ndikojnë të këto tërmete, si në Shqipëni, si në Turki? Po, numër një besoj që faktori njerije. Nga se, kur janë bo ndërtesat e madhe, nuk kanë pas kujdes me projektuar se sa shkallëve të merkalit ose të rriterit mundet me ju përbalue. Por vetëm pindërtuen sa për syë faqe, vetëm për shqitje, për biznes, a nuk bohën për këse pranimet teknike nga komisionet e caktume, me po mas pare stabilitetin e sajna, se sa ka fuqi aja ndërtes të mbruhet nga tërmetet, ani tek me u pranua teknikisht, e këtë të na fatkesisht, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri besoj se duhet më vlerësue shumë objekte që janë marë ruë, glëmaze, zdisa kache, a nuk është e sigurt se në qëfar shkallë mundet me i përbalue tërmeteve. Me sa di për para luhtës që shkëm pandizua që të në Prishtin, ndërtesa me sigurt që ka pas mbrojtje nga tërmeti ka qenë ajo, dhe me thonë, e ishtë sigurimit social tash ku është ose bia, edhe kjo ku është qeveria. Tjerat kanë qenë me kësehe mbrojtje matë dëptë që janë ndërtuë, mirë po patë këtësisht matë sigur të kanë qenë ndërtimet e para luftës, sësa këtu që thash po bohën vetëm për biznese e glomaze, zdisa kache, a nuk e kje sigurin nga tërmetet. Apo më të regon, a dina i mënyrë që do të më mbroj kur ka dridhe se kurina më brenda në banesa, në shpe? Po në së rastisht nuk në zënë gjungë që shta shqyëku, nga dhe qka, po ka është mundësia në qëshe me dikun atë se me konë ma mbrojte edhe sen që mi lip qëshet dikun atë nështa ma pasurët e vogla jënë e jo me nejtë në mes dëbanesës a diska, apo edhe me hi nëse ka krevat a diska, nërë krevat e sen, edhe nëse bjen pejnati ato, bile mos me në ranë kryu e diska, po me ranë krevat, mja po tash nëse
ka arte i të vdekja, nuk kemi se si ti ikum. Faleminderit shumë. Mirëmëngjes. Tërmetët në Turqi dhe në Shqipni që pëndodhin, kush me ndonë që janë faktorët që pëndodhin këto tërmete? Faktorë është vetë natyra, është konstruksioni i tokës formimit, atë e në gjënë normale, se toka vjen të rrullë, të rrullë, të rrullë, të tkurë, e kur tkurët aja automatikisht zbret, edhe tërmeti ndodhë. Për atë arsys mund nalë, tërmeti s'ka mjetët që mund të nalë, kërkush. A e din na i mënyrë që do të më mbroj kur jena ambanis, ose në shpe, kur ka dridje, tërmet, po. Që do të me konë matë kujdesur? Për normal, normal, që tërmet zakonisht praktikohet kur fillon dridhja, aj që qëtë i pari, me qëtësi, me thonë se ka pas ndohëtë në Prishtinë, po me qëtësi, me thonë qërë e po dridhja të toka, veç më zbëni panik, që o në gjithë edhe, ko se kemi shumë nalë, që s'munë me zbritë, ko a shkurt, atër e normal që duhet me qenë në për gjithë një qoshë, skejt, edhe të dritë dyrtë, për me urujt, se kur bje drasa e të mbron, a kose rrinë bes, se për funi më zëma kështë shumë. Faleminderit shumë për ju. Me njërë qështë. Tërmetet në Turqi edhe në Shqipni që pëndodhin, që shme nënë të cilët janë faktor që i prunë këto tërmetet? Faktor natyror. Tërmetet që pëndodhin në Turqi edhe në Shqipni, cilë me nënë të që janë faktor që pëndikojnë? Dhimbje e madhe është edhe unë personalisht si qytetar i Kosovës marë pjesë në pikën e piklimit të gjithë popullit turk që ka ndodhur edhe sirian. Ma shumë nuk jemi faktor se të marëm pjesë në atë piklimi. Dhe është zotit të mos ndodhe në ma. Mendoj se është edhe faktori natyror, pa dyshim pa dhe faktori njeri, një ndërtim jo i duhur si që përshijet në media, edhe një ndërtim duke të tilë fatkesisht të kemi pasur edhe një në vitet e para të qlirimit. Apo më tregon, cila është mënyra më e mirë, si pas e që do të më mbroj kur jena në ambjente të mbyllura? Në ambjente të mira, për të mbroj të rrënë do të preferoja mas pari një ndërtim të mirë filte dhe duhet pasur parasysh ndërtimin jo vetëm në kushtet normale, po me pas parasysh edhe në kushtet kur ndodhën dhe një tërmet, me pas një ndërtim për shamull fijet e hekurit të vendosura, ato këndet, si dhe të quaja, tani edhe një kujdes, një informim para praki qytetarve që do të ketë një tërmet për shamull, për të këne nuk e qëllojnë asë kur bje bërë edhe si. Falënderit shumë për ju. Mendert që ofse gjithë mirat për ju. Këto tërmetët në Turqi, Shqipni, Siri që po ndodhen? Bashiko, tash kjo është qështje e fenomeneve natyrore për mësë me thonë kështu me gjuhën e popullit qështje të zotit. Gjuna, më katë, mirë është krejtë shkatë mujë me ndihmu, duhet me ndihmu, sepse edhe na kemi përjetu, nështë ajo tërmetët, po kemi përju krajata matë fështira se sakte. Për tërmetet që pëndodhin në Turqia dhe në Shqipni, në Siri, qëfar me ndimi, cilë janë faktor që pëndikojnë? Po, faktori njeri. Pse po me ndonjë? Pse po me ndonjë, se qështu kur derfare njeri, kur ta si edhe zëti, rëshanë. A e dina i mënyrë që do të mu vend mbroj kur jena në banesa, në shpe? Oh, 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 që shë jam, mërë që shë të dihem, ha? Po, dhëtë. Dhëtë me dorë jashtë, dhëtë në qëshë me ikë, dhëtë dira ku është më strehu, ose ne i farka u shenë nërë, që s'ki mundësi me ikë jashtë, që është të. Falimderi shumë.